Përshëndetje. Jemi sot këtu për të komunikuar veprimtarinë hetimore për zbardhjen e ngjarjes së rënë kriminale ndodhur në qarkun e Lezhë. Ashtu siç ju kemi bërë me dije, në Shëngjin, në datë 19/4/2023, rreth orës 13:25, në ambientet e lokal Koran, është zhvrarë marrën zjarri shtetësi Ardian Nikulaj, 51 vjeç, lindur e banues Shëngjin Lezhë. Me një herë pas ngjarjes ndodhur, u ngrit një grup i posaçëm hetimor, i përbërë nga strukturat vendore dhe qendrore të policisë shtetit, në ndërtimin e prokurisë pranë gjykatës rrethit gjyqësor Lezhë, me qëllim dokumentimin dhe zbardhjen e autorisë dhe kryer së veprime procedurale për dokumentimin në plot ligjor të ngjarjes. Policia e shtetit e vlerëson maksimalisht këtë ngjarje. Për zbardhjen e secilit grupi hetimor ka kthyer, vlerësuar dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale një sër prova të vlefshme që shërbejnë për dokumentimin e ngjarjes. Gjatë kryer së vendit ngjarjes, u gjetën dhe u sekuestruan cilësinë e provës materiale. Gjoja armë zjarri model 54 kalibri 7.62 mm. Një prerë model 54 dhe të njëjtit kalibër 7.62, letër njoftimi, celulari marker së iPhone, si dhe disa prova të tjera biologjike dhe filmike. Njëkohësisht grupi hetimor ka vijuar me veprime të shpejta procedurale, si marrjet deklarime, hyrje dhe sekuestrimi të pamjes filmike në vendin e ngjarjes, kthyerjes së itinerarit të përshkruar nga autorët e dëshuar që lidhen me kohën dhe vendin e para dhe pas kryerjes së ngjarjes së rënë kriminale. Si rezultat i hetimeve janë dokumentuar veprimet e autorëve të dëshuar, nga momenti i organizimit deri në momentin e vrasjes 51 vjeçarit Ardian Nikulaj, si dhe gjithë dinamika dhe itinerari i përshkruar nga ekzekutori dhe të gjithë shtetësit e tjerë të përfshirë si organizator dhe bashkëpunëtor në kryerjen e kësaj ngjarje të rënë kriminale. Nga veprimet procedurale të kryera për këtë ngjarje janë siguruar prova shkencore biologjike të pakundërshtueshme që i përkasin autorëve të kësaj ngjarje të rënë. Për sa i përket atomit të përdorur për kryerjen e krimit nga autorët e dëshuar, është dokumentuar përdorimi i tyre nga personat e dëshuar për një periudhë kohore të gjatë për realizimin e vrasjes. Në përfundim të këtyre veprimeve paraprake, nga provat shkencore të siguruara, deklarimet dhe sekuestrimin e cilësisë së provave materiale, të sipër përmendur, nga prokuroria pranë gjykatës shkallës së parë Lezhë dhe gjykata e shkallës së parë Lezhë janë caktuar masat e sigurisë për gjashtë shtetës të si autorët e dëshuar të vrasjes së shtetësit 51 vjeçar Ardian Nikulaj. Dhe konkretisht, shtetasi EH me shtetësi shqiptare dhe britanike, shtetasi RRS shtetas portugez, shtetasi HJS shtetas britanik, shtetasi HV shtetas britanik, shtetasi FM shtetas britanik, shtetasi SPH shtetas britanik. Grupi hetimor vijon punën hetimore dhe procedurale për dokumentimin e plot të organizimit dhe financimit për ekzekutimin kriminal të shtetasit Ardian Nikulaj. Gjithashtu grupi hetimor po bashkëpunon me partnerët dhe strukturat disbatuese ndërkombëtare për kapjen e autorëve të kësaj ngjarje të rënë kriminale, të cilët janë larguar nga territori i Republikës së Kipris pas kryerjes së krimit. Mbi bazën e materialeve të referuara nga shërbimet e policisë gjyqësore drejtorisë vendore të policisë Lezhë, prokuroria pranë gjykatës së shkallës së parë Lezhë ka regjistruar procedimin penal 205 në vitin 2023 për veprën penale vrasje për motive gjakmare e kryer në formën e grupit strukturuar kriminal, kryer në veprë penale nga organizatat kriminale dhe grupi strukturuar kriminal dhe mbajtja pa leje dhe prodhimi të armëve, armë shpërthyese dhe municioneve lufarake. Në lejonin që në cilësinë e drejtorit përgjithshëm të policisë shtetit e ndjej detyrim dhe nevojë të sqaroj opinionin publik dhe juve të nderuar gazetarë në lidhje me reagimin dhe angazhimin e strukturave të policisë shtetit, jo vetëm në rastet e ngjarjeve kriminale, por në tërësinë e punës tyre, se pavarësisht opinioneve, deklaratave mediatike, ju siguroj juve dhe qytetarët se policia e shtetit ka reaguar dhe është angazhuar maksimalisht dhe vijon me angazhim maksimal për parandalimin e ngjarjeve kriminale, ndjekjen me grupet posaçme hetimore me qëllim zbardhjen e ngjarjeve ndodhur për krijimin e një ambienti sa më të sigurt për qytetarët vendas dhe të huaj që vizitojnë vendin tonë. Policia e shtetit flet me prova për ngjarje të caktuara dhe me rezultatet që strukturat e saj arrin në punën e përditshme, jo vetëm me opinionin. Në këtë kuadër, kërkoj rritjen e ndërgjegjësimit dhe të bashkëpunimit të qytetarëve, rritjen edhe më shumë të besimit të tyre të policisë së shtetit, me qëllim që të raportojnë në kohë për çdo paligjshmëri me të cilën përballen, pasi denoncimin në kohë i jep mundësi policisë të veprojë më njëherë dhe drejt objektivit. Njëkohësisht, duhet të siguroj qytetarët se asnjë nga drejtuesit e policisë së shtetit nuk është implikuar në veprimtari që bie ndesh me ligjin dhe me detyrën. Punojësit e policisë janë në krye të detyrës me përgjegjësi ligjore dhe morale përballë qytetarëve
për të përmbushur sa më mirë këtë mision të shenjtë në shërbim të tyre. Të nderuar qytetarë, na besoni dhe bashkëpunoni, edhe më shumë ne, dhe pa diskutim, që do të kemi parametra më të mirë të rendit dhe sigurisë, fillim një shërbim edhe më cilësor ndaj jush. Ju faleminderit. Ju lutem jeni të tjerë për të bërë pyetje, po vetëm respektoni njëri tjetrin dhe pyetjet një nga një. Ai në shtetin tuaj apo në shqiptar në shtetin britanik. Dhe në këtë tjetër, a është arritur të sekuestrohet ndonjë nga prova materiale të përdorura, qoftë omjete në gjarën e kriminale, rrobat apo edhe armë kimike. Faleminderit. Në kuadër të veprimeve hetimore të kryera, grupi hetimor, oficerët e policisë gjyqësore, jemi 100% të bindur në lidhjen me përcaktimin e ekzekutorit. I cili është shtetas portugez, për cilën sigurohen të gjitha provat shkencore të pakundërshtueshme në lidhje me autorsinë. Për sa i përket pyetjes së dytë, në lidhje me sigurimin e provave, ju garantojmë që kemi siguruar prova të plota që dokumentojnë plotësisht autorsinë, rolet, personat përfshirë si autorë dyshuar dhe tashmë ne jemi në një fazë të dytë të operacionit në terren me partnerët për kapjet e tyre. Ju siguroj se me dilin impenjim, për cilën kemi punuar për zbardhjen e kësaj ngjarje, jemi në të njëjtën fazë të impenjimit maksimal dhe dokumentimit të ngjarjes që lidhen me topçerën. Sa i takon ngjarjes të thonë më të javëse. Ngjarja në rrugën e 32 minutave mes dilës. Ka patur atë ditë patrulla policie që nuk kemi bërë të mundë të themi identifikimin e atentatorit, sepse është një aktuar në porarë që karakteristikat e personit që ka fillë e rrasë dhe e dyta se e karton në autorëve, respektojnë në Shqipëri apo jashtë. Përsa i përket ndodhjes ngjarjes dhe marrjes njoftim nga policia. Edhe në deklaratën time kam bërë një njoftim që kërkojmë njoftim në kohë për çdo lloj palishmërie që ndodh në territor dhe jo më për ngjarjet kriminale. Kemi qenë në kohë reale në momentin e marrjes së njoftimit dhe të reagimit. Dhe do thoja që është puna për kushtimi, profesionalizmi i gjithë trupës policore në të gjitha nivelet, në nivel zbatues dhe në nivelin e mesëm drejtues dhe grupit të timor që ka bërë të mundur zbardhjen e kësaj ngjarje. Dhe në këtë ngjarje kemi një angazhim jo vetëm të një drejtorie, por të shumë drejtorive dhe strukturave të angazhuara. Drejtori i Vespurit ka faks si muzeu fat që kemi komunikuar të në akoma në rrugët të huaj, duke qenë se të gjithë personat kanë qenë shtetas të angazhuara, pra shërinësa e tyre. Ka një motiv mbi të krim dhe a ka pas një konflikt viktima të persona, apo është një ngjarje porosit? Ju bëra qartë klasifikimin dhe lidhjen e masave të sigurisë, që ka bërë me vrasje me paramendim për çështje gjakman. Sa i ka kuar autorëve dhe të vëmendje? Ju deklarova që për sa i përket autorëve, autorët më njëherë pas kryerjes së krimit kanë dalë jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë. Sa vjen ardhur të drejtor, kemi të bëjmë rastin e pagesës apo me fat vitin e sjellme disa artikuj të gjakmanës, si pak por apo të drejtë. Nga hetimet e kryera me grupin e timor, konkludojmë që jemi para një organizimi lidhur në kuadrin e një grupi strukturuar kriminal, pasi kemi të bëjmë me shtetas totalisht huaj, cilët hyjnë në kuadrin e vizitorëve në territorin e Republikës së Shqipërisë, dhe tashmë i qëndrojmë parimit për të cilën kemi deklaruar edhe më parë që krimi nuk njeh kufi, çështja e aktiviteteve kriminale brenda dhe jashtë Shqipërisë, ndërthurët sa me shtetas shqiptar në vendet e tij, ashtu si edhe në territorin shqiptar tashmë, dhe ky nuk është rasti i parë, që shtetat fryjë kryen krimet në Shqipëri për llogaritë të tjera. Do shtetat fryjë të cilët kanë kryer rastin, të cilët kanë verifikuar se kanë qenë herë të tjera në Shqipëri dhe kushin gjëra të tjera. Do t'i lutem që disa çështje që përbëjnë sekret në Timor, do duhet që t'i alem grupit në Timor. Ndërtorë të është dokumentuar po hanë në të cilën Allah kanë zhjurë Shqipëri në mënyrën se si kanë të kërë, janë të kërëbeq, apo kanë qenë bashkë me njërën jetën, kanë tërguar në qëllim, apo për kërëbari në autoritetë shqiptare, në në këtë bytur, jo për sa i përket dëshime dhe se në para gjukojmë dhe të duaj që mund, po. Ka patë në bunim të datë linë, verifikim, në pikë nga nore,
Nga krye veprimet e timore, ne kemi përcaktuar kohën e hyrjes, organizimin, momentin e daljes dhe gjithçka tjetër që ka të bëjë me intervistimin e shtetasve që kanë hyrë në territorin shqiptar. Prandaj jemi të sigurt në gjithçka po ju transmetojmë në këtë konferencë së shtetit. Identifikimin e shtetasve të huaj të informa autoritetet lokale se konkretisht për dalin dhe andim të kemë kulturur ata e të ndepë të dyfishtë. Jemi në bashkëpunim të ngushtë me partnerët tanë, në kuadrin edhe grupeve hetimore të përbashkëta dhe mendojmë që jemi në gjenitetet të sakta të gjithë se fitit për tyre të implikuar të njërën. Në shka të mundit, dhe që kam një vegja të madhje, të ka e të disa familjes të personin që janë të konflikte familje, pra ka e të personin ndeshë në të shka mundit cilë të tjede konflikte. Kemi përsaktuar dhe marë masat para ndaluse për saj përket problematikat që ngritit. Ka ndonjë kriminal të përparshëm në dekretin e origjinës, personat e shpallur në jemi në vazhdim të hetimeve të thellura, për të cilën ju sigurojmë që gjithçka do të sqarohet në gjitha dhe do të kemi një komunikim të mëdhenjshëm. Për sa i përket vrasjes së 18-vjeçarit, do t'ju themi që hetimet janë drejt përfundimit dhe gjithçka është sqaruar në lidhje me mekanizmin. Edhe personi i cili ju atribuoni si person i shpallur kërkim, shumë shpejt ai do të vihet para organeve drejtësisë për dhënë shpjegimet e tyre në lidhje me rolin të saj për këtë ngjarje. A ka personat që është shkruar nga principale? Janë çështje hetimore të cilët i mbetën grupi i hetimor. Detoret dhe pyetje, a do të jetë për rrugën e personave të Sarajevit? Mund të vëni të shpallë të shëgjuar, të raportuar, që nga media që vërë dhe nga personat të janë shumë pranë të pagjes, janë kapabrojë në time të matinat të sekuestruar. Kemi një grup të posaçëm e timor që po punon në lidhje me zbardhjen në asaj ngjarje. Ju deklarova që ne do të flasim mbi fakte dhe prova. Ne jemi në rrugën e mbarë të dokumentimit të asaj ngjarje. Pra do të pronësohemi në kohë dhe momentin e drejtë.